Një skandal i rëndë që prek botën e krimit, showbizin shqiptar dhe vetë institucionet e burgjeve ka shpërthyer pas deklaratave të forta të gazetarit Flamur Vezaj në emisionin Mas Shqip. Për herë të parë janë bërë publike detajet ronditëse mbi të ashtu quajturat takime speciale që sipas tij zhvillohen prej kohësh brenda burgjeve shqiptare, mes personazheve të njohur të ekranit shqiptar dhe emrave më të rrezikshëm të botës së krimit. Sipas Vezajt, në burgjet e Reçit, Fierit, Peqinit, Drenovës dhe Fushkrujës janë organizuar takime intime që kanë zgjatur për orë të tëra mes vajzave të njohura të showbizit dhe të dënuarve apo të paraburgosurve me profil të lartë kriminal. Gazetari deklaroi se disponon video, foto dhe materiale të filmuara nga vetë protagonistët, por edhe nga kamerat e sigurisë të burgjeve, ku sipas tij shfaqen momente intime dhe situata tepër komprometuese. Megjithatë, ai u shpreh se ka zgjedhur të mos i publikojë këto pamje për të mos u hapur probleme vajzave të përfshira, duke theksuar se ato kanë hyrë në këto ambiente me dëshirën e tyre dhe jo nën presion. Një nga emrat e parë që u përmend ishte ai Safet Bajrit. Sipas Vezajt, Bajri ka zhvilluar takime speciale me një vajzë të njohur të ekranit me inicialet RR. Gazetari tha se disponon prova filmike dhe dokumente që sipas tij konfirmojnë hyrjen e saj në ambientet e burgut përmes deklaratave notariale. Në listën e emrave të përmendur ishte edhe Ramazan Raja nga Fushkruja. Për të u tha se është takuar me një vajzë të njohur në rrjetet sociale dhe modelim me inicialet FH. Po ashtu përmend edhe Redion Raja, i akuzuar për trafik droge. Sipas informacioneve të bëra publike, ai ka zhvilluar takime me vajza të njohura me inicialet SB dhe IA, të cilat numërojnë mbi 100.000 ndjekës në rrjetet sociale. Në qendër të vëmendjes u vendos edhe Leonard Duka, për të cilin u tha se ka patur takime speciale me vajza nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut, të njohura në ekran dhe rrjetet sociale. Një tjetër emër i përmendur ishte Petrit Lakatos, alias Petri Sulejmani, i njohur si ushtari i vëllezërve Çopja. Sipas Vezajt, ai është takuar me një vajzë shumë të njohur në rrjetet sociale me inicialet EDH, e cila thuhet se ka mbi 500.000 ndjekës. Në listë përmend edhe Artur Haxhi Osmani, i njohur si pjesë e organizatës kriminale italiane Ndrangheta, i arrestuar në Palas bashkë me një bos të grupeve italiane. Për të u tha se ka zhvilluar takime speciale me një vajzë shumë të njohur në rrjetet sociale me inicialet IG, ndërsa një nga emrat që bëri më shumë bujë ishte ai Laert Haxhiut, për të cilin u tha se ka pasur takime me vajzën e njohur nga Kosova, Ziza Pajaziti. Listës së emrave nuk i shpëtoi as Gazmend Braka alias Gaxhai, një nga figurat më të njohura të bandave të vitit 1997. Sipas deklaratave në studio, edhe ai ka zhvilluar takime speciale brenda burgut me vajza të njohura me inicialet XL dhe JK. Por ajo që ka ngritur alarmin më të madh lidhet me mënyrën se si realizoheshin këto hyrje në burgje. Sipas Vezaj dhe gazetarit Elton Qyno, skema funksiononte përmes deklaratave të bashkëtesës të lëshuara nga noter, ku vajzat paraqiteshin si partnere të burgosurve. Në raste të tjera, sipas tyre, përdoreshin identitete të ndryshuara apo emra familjarësh për të shmangur kontrollet dhe verifikimet. Një tjetër metodë që u përmend ishte futja e vajzave në burgje si asistente avokatësh, duke përfituar nga kontrollet jo gjithmonë të rrepta në hyrjet e institucionit. Sipas deklaratave të bëra publike, për çdo hyrje paguheshin shuma të konsiderueshme parash që varionin nga 500 deri në 1.000 euro. Gazetari Vezaj deklaroi se këto pagesa dyshohet se kalonin në disa nivele të administratës së burgjeve. Në një dhomë të veçantë që zhvillohet deri në 5 orë, në fakt këto dhoma në përburgje janë kthyer si hotele me 5 yje nga investimet që kanë bërë këta të fortë, deklaroi ai gjatë emisionit. Sipas tij, prej kohësh kanë bërritur denoncime, foto dhe video nga persona të ndryshëm që tregojnë për këtë fenomen, ndërsa agjentë të shërbimit të kontrollit të brendshëm të burgjeve kanë ngritur dyshime serioze për falsifikim dokumentash dhe bashkëpunim të mundshëm mes noterëve dhe personelit të burgjeve. Deklaratat kanë shkaktuar reagime të shumta në rrjetet sociale, ku shumë njerëz kanë mbetur të habitur nga emrat e përmendur dhe mënyra se si sipas pretendimeve organizoheshin këto takime brenda institucioneve të sigurisë së lartë.